Përshëndetje të gjithëve. Nuk e di nëse ju ka rënë rasti të gatuani një mish lepuri. Për mua është një mish shumë i mirë, është i lehtë, nuk ka shumë yndyrë, nuk ka lëkurë dhe ka shumë shije. Sot do ju tregoj një mënyrë fare të thjeshtë. Ktu kam një lepur, të cilin e kam larë, e kam pastruar, e vendosim në tenxhere. Duke i shtuar të gjitha erëzat që në fillim. Shtojmë kryp me erëza, gati gjysmë rruge. Dy gjethe dafine. Gjethe sherebele. I grim piper të zi. Tu kam hudhër të bluar, mund t'i grini dhe thelpin hudhre. Këtu kam gjinxher të bluar, sigurisht mund t'i ashtoni edhe gjinxher rënj. Kjo është një mix erëzash. Në fund fare do t'i shtojmë vaj ulliri dhe do t'a mbuloj me 500 ml ujë. Shtojmë edhe ujin dhe direkt në zjarr. Do t'a zije në temperaturë të ulët për gati 40 minuta. I vendosim kapakun dhe direkt edhe në zjarr. Kjo është gjendja e mishit që ka përfunduar kohën e zierjes. Është tepër i butë, pironi ngulet me lehtësi dhe aromat vijnë të mrekullueshme. Dhe si e kemi kështu të nxehtë, e vendosim në pjatë. Unë e kam lënë të dalin me lëng dhe lëngu i tij është shumë i aromatizuar. Vendosim mishin në pjatë duke marrë pak nga lëngu i mishit. Kaq është ok. Në fund fare do t'i shtojmë disa gjethe majdanozi, pak rigon, shtojmë rigoni pak me majtë të kishtave, edhe pa ulliri do t'i shtoj shumë pak, pasi si e pat në fillim të videos, i shtova vetëm 30 ml vaj. Dhe pjata është gati për të konsumuar. Shikojmë edhe gjendjen e mishit. Mishi ka zier plotësisht, është një mish i bardhë, është pa dhjamra, pa yndyrë. Dhe natyrisht me shumë shije. Mua më pëlqen ta shoqëroj me verë të bardhë. Dhe për mua, si e thash dhe në fillim të videos, është nga mishrat që unë pëlqej më shumë. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.